Prokuroria përfundoi hetimet dhe e çoi për gjykimin drejt shaqen Wilson Elmazin dhe Artur Kaçanollin të akuzuar për vrasjen e dy kunatave Elsa dhe Gjinovefa Vava në Durrës. Një vit nga ngjarja e rënde e cila tronditi qytetin bregdetar, prokuroria kërkon dënimin e tre autorëve të dyshuar me akuzën e vjedhjes me pasojë vdekjen të kryer në bashkëpunim. E gjithë grabitja ishte ideuar nga nipi i viktimave Artur Kaçanolli. Sipas prokurorisë, ai dinte vendin ku 77-vjeçaria Gjinovefa Vava fshihte parat dhe mendimin e dy shokëve vuri në zbatim planin e grabitjes, të cilën vete ndoqi nga trotuari përballë shtëpisë së tezës. Indrit Shaqa dhe Wilson Elmazi i mbytën të moshuarat me qese plasmasi për 200.000 lekë më 3 shtator të vitit 2014. Pas ngjarjes së rënd lutë Durrësit prangosën nipin e të moshuarës, Wilson Elmazin dhe shpallën në kërkim Indrit Shaqen, i cili u arratis në Spanjë, por që u ekstradua drejt Shqipërisë.